babai Arben Zogu 46 vjeç dhe dy djemtë e tij, 19 vjeçari Ruben Zogu dhe 14 vjeçari E Zogu si dhe nipi i 46 vjeçarit Melsi Zogu 20 vjeç, janë 4 viktimat e ngjarjes tragjike të ndodhur dje në liçenin e Gramshit. Ishin familjarët e tyre të cilët lajmëruan policinë, e cila shkoi menjëherë në vendin e ngjarjes dhe angazhuan palombarët për nisjen e kërkimeve të trupave. Pas 90 minutash kërkime, 4 viktimat u nxorën të pajet nga liçeni me ndihmën e palombarëve. Së fundmi nga mediat në Shqipëri janë publikuar edhe fotografitë e tyre.